Sindikatat që duhet të mbrojnë interesat e punonjësve, në të vërtetë nuk e bëjnë këtë gjë në vendin tonë. Këtë e ka treguar edhe mbledhja e thirrur sot nga ministri i Arsimit Lindita Nikolli, ku dy konfederatat janë zënë me njëra-tjetrën dhe njëra palë është detyruar që të largohet në mënyrë që të lejojë mbledhjen dhe të vazhdojë. Shkaku është kontrata kolektive e nënshkruar 3 vite më parë nga kreu i Federatës së Sindikatës së Arsimit Xhaferr Dobrushi. Për shkak të përplasjeve të forta që kanë me Kol Nikollën, kreun e Konfederatës së Arsimit, Dobrushi nuk ka pranuar të ulët në një tavolinë më të, së bashku me ministren e Arsimit e të diskutojnë për arsimin. Në këtë situatë, ministra ka zhvilluar dy takime me dyert të mbyllura, veç me Konfederatën e Sindikatave dhe veç me Federatën e Arsimit. Kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikollën ka akuzuar Dobrushin e Sindikatës së Arsimit se është bërë palë me ish-qeverinë Berisha dhe se nuk mbron interesat e punonjësve. Pikrisht, po ne nuk kemi qenë nënshkruar një kontratë formale kolektive të nënshkruar për para 4 vjetësh, e cila mbaron këtë vit. Duke mos qenë nënshkruar të asaj kontrate që nënshkruar atëhere, detyrimisht atë pala klientele ish-qeverisë kaluar, zoti Dobrusha dhe zoti Kruja, pretenduan që nuk duhet jetë konfederata në këtë takim, sepse ata kanë sekrete me gjitha qeveritë. Si pas ti, ka pasur shumë ankesa edhe për mënyrën se si po bëhen emrimet e mësuesve, duke e konsideruar konkursin vetëm një propagandë. Ka një lumë ankesa për sa i përket problemit të emërimit mësuesve dhe veçanërisht për sa i përket problemit të klasifikimit tyre, për sa i përket vjetërsisë, profesionit, arsimit. Sipas ankesave nuk duhet që mësuesit të nënshtrohet një konkursi për sa i përket problemit. Nëse është një vend vakant, e prori, drejtori i drejtorisë zonale, apo kushdo qoftë pa konkurs, mësuesi ka marrë licencën për mësues, nuk ka çfarë konkursi patjetër. Kjo është për të nxjerr çime nga çulli, sepse bësh konkurs për një mësues i cili ka 20 apo 30 punë, ka marrë licencën e arsimtarit, ka edhe shkollën, besoj që është akot, është thjesht propagandë. Federata e Arsimit, e cila edhe kishte kërkuar këtë takim me ministren e Arsimit, i kanë paraqitur asaj një sër problemesh dhe i kanë kërkuar respektimin e kontratës kolektive të mësuesve.